Në nënthirrjet e veteranëve të luftës Partien Ver apo Roft Partia Komuniste, është përkujtuar 70 vjetori i Kongresit të Përmetit, ku të pranishëm ishin kryetari i Parlamentit Ilir Meta dhe deputet të LSI-s dhe Partisë Socialiste. Gjatë fjalës së tij, Meta tha se Kongresi ishte një moment i lavdishëm për luftën, ndërsa nënvizoi se nuk pajtohet me deformimin e mëvonshëm që u bë vendimeve të tij. Ky është një eveniment i rëndësishëm historik. Kongresi i Përmetit është kongresi i cili vendosi bazat kryesore për shtririmin e ADHD-ut 29 nëndor. Është një kongres i cili mori disa vendime historike, ku më i rëndësishmi natyrisht ishte ai që synonte realizimin e një Shqipërie të lirë dhe demokratike. Natyrisht mas çlirimit pati devijime nga disa nga vendimet më të rëndësishme të këtij kongresi, po ne jemi këtu për të respektuar luftën antifashiste nacional çlirimtare, të cilën Kongresi i Përmetit e ngriti në fazën më të lartë dhe padyshim pas konferencës pesës, kjo ishte ngjarja më e rëndësishme dhe më përcaktuese për fitoren e 29 nëndorit të vitit 1924. Më herët personalitetet nderuan kongresin, por edhe dëshmorët, duke vendosur kurora me lule pranë memorialit kushtuar Kongresit të Përmetit.